Daljste među ovih sedam dokaza Në mesin e këtyre shtatë provave, koji su nađeni na të licu mjesta, cilat janë gjetur në vendin e ngjarjes, utvrdili bilo kakvo poklapanje a keni vërtetuar çfarë do lloj lidhshmërie, DNK analizom përputhshmërie të analizës së ADN-s sa okrivljenim me të pandehurin Dragišom Vićentijevićem? Dragisha Vićentijević? Jo, nuk kemi gjetur. Ne nismo našli. Në A, isključite ga. kuadër të ekzaminimit Okviru vještačenja, të dëshmive dokaza, ON A1, një armë e demontuar e tipit Kalashnikov, Jedno demontirano oružje od vrste Kalašnikova si dhe mostrat i uzorci Z taro 37.8 O, 37. Z taro, Shëni mikrofonin pa se nane. si dhe mostrat Z taro Uzorci Z 37.8 37.8 A, mostër e morën nga dëshmia uzet Z 37.8 dokaza 30 Z 37 dhe mostra me numër pod brojem 85 85 06 06 2662 2662 pikni tačka 1 e marrë nga Zola, iz Zola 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 është armë luftarake. Janë gjetur pronađeni su dëshmi të ADN-s të dokazi DNK S nishit. S Në këtë rast të S1 pandehurit Jovan Vićentijević. Okrivljenog Jovana Vićentijevića. A mund t'ja konfirmoni gjykatës që kjo është e vërtetë? Da je to Në përgjigje prej profileve të përzira të ADN-s, u odgovoru iz mešanih profila ADN DNK të cilat janë paraqitur në konkluzionin numër 5, koje su opisane u zaključku broj 5 në pjesën e dytë të fjalive na drugom delu rečenica është e përshkruar Je se opisano. esnishi në da cila prej S1 tyre u kojima është od kontribues i ADN-s. njih je 3. dokaz broj 2, Një papel. jedna kapa, Dëshmia NR4, dokaz broj 4, një fetir kap vëndezës, jedan një fetir kap vëndezës me gjatësi rreth 9 metra. oko 9 metara dug, Dëshmia NR5, dokaz broj 5, një pjesë e patentit të çantës. jedan deo rajfeštu za tašne, Dëshmia NR6, dokaz broj 6, një fetir ndezës kablo, jedan detonirajući fitil kabel, që se më sa më kujtohet u kon më e shkurt, koliko se sećam bio je kraći, po janë edhe foto albumi. ali postoji i fotoalbum. Dhe dëshmia numër I 7, dokaz broj 7, një pjesë e çantës e zezë jedan deo crne tašne dhe e shqyer. i pocepan. Nga ekzaminimi i provave, Iz izvođenja dokaza, konkretisht nga ekzaminimi i ADN-s. A është DNK, përjashtuar ndonjë nga personat që kanë qenë pjesë e hetimeve? Nga këto 51 dëshmi të analizuara, ovih 51 analiziranih dokaza, asnjëri nga personat, nijedna od osoba, personi në shifrën S1 dhe personi në shifrën osobe S3 pod šifrom S1 i S3 nuk janë përjashtuar. nisu.